Ju përshëndes të nderuar televizionistë, po ndiqni edicionin e orës 16 në televizionin kombëtar Klan Plus. Jemi fillimisht me ditën kryesore. Ka nisur që prej orës 13 lirimi të burgosurve të cilët përfitojnë nga amnistia penale janë rreth 780 të dënuar, ndërsa pritet që të lirohen edhe të tjerë për të cilët po përfilohen dokumentet e nevojshme. Kandidimi për eurodeputeti i Fredi Bellerit ka futur në konflikt Athinën me partnerët e saj evropian dhe SBA-n. Sipas medias evropiane, Politico, ato nuk janë të bindur se hetimet ndaj Bellerit ka cënuar ligjet. Parlamenti Evropian ka miratuar planin ekonomik prej 6 miliard eurosh për të përfituar nga kjo ndihmë financiare. Vendet e rajonit duhet të përmbushin një sër kriteresh që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit dhe reformat. Në Maqedoninë e Veriut po zhvillohen zgjedhjet presidenciale, në garë janë 7 kandidatë, dy prej të cilëve janë shqiptar, Bujar Osmani dhe Arben Taravari, deri në mesditë pjesëmarrja ishte rreth 13%. Autoritetet kanë marrë masa për kampionatin evropian Gjermani 2024, gjithçka është në gatishmëri, Gjermania shton kontrollet për tifozët. Vjojmë gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Ka nisur që prej orës 13 lirimi të gjithë burgosurve që përfitojnë nga amnistia penale, janë rreth 820 të dënuar, ndërsa pritet që të lirohen edhe të tjerë për të cilët po përpilohen dokumentet e nevojshme. Në orën 13 të kësaj të mërkure, nisën të nçelit të burgosurit që përfitojnë nga amnistia. Në të gjitha burgjet e vendit në total fitojnë lirin rreth 780 të dënuar, por sipas ministrit të drejtësisë Ulsi Manja, ky numër do të rritet. Kjo shifër pritet të updatohet për shkak se në orët e fundit ka përsëri një numër të dënuarish përfitues nga amnistia që aktualisht gjenden në komisariatet e policisë në shkallë vend, dhe që janë përfitues sipas ligjit amnistisë. Nga amnistia fitojnë lirinë edhe të mitur e të dënuara gra. Përfituese janë që lirohen më njëherë 15 gra, ndërsa 9 të tjera përfitojnë ulje dënimi dhe deri në vjesht, pra në shtator lirohen. Ndërkohë që përfitues nga kjo amnisti janë 3 të mitur, ndërsa 2 të mitur të tjerë përfitojnë ulje dënimi. Nga amnistia përfitojnë edhe 2662 të dënuar me shërbim prove, ndërsa përfitojnë ulje dënimi edhe 800 të burgosur të tjerë. Nga burgu i Rogozhinës, ministri Manja pati një mesazh edhe për ata që lanë qelit. Uroj që të kenë një bashkim normal, t'i kthehen jetës përditshme, t'i kthehen punës ndeshme, dhe të mos e kthehen më kokën mbrapa. Në ditën e tretë të vizitës në Emiratet e Bashkuara Arabe, ministri i Brendshëm Tauland Balla u takua me ministrin e Drejtësisë. Pjesë e diskutimit mësues ishin çështjet e deportimit apo ekstradimit të shqiptarëve. Autoritetet shqiptare prej muajsh po bëjnë përpjekje të vazhdueshme për të lidhur një marrëveshje ekstradimi me Dubajin, vend ku fal Interpol Tirana janë lokalizuar disa shumë të kërkuar nga drejtësia. Ministri Balla gjithashtu u takua edhe me presidentin e Emirateve të Bashkuara Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Edhe në këtë takim mund diskutuam mbi marrëdhëniet mes dy vendeve dhe mundësitë e zgjerimit të bashkëpunimit në fushat e policisë dhe sigurisë. Mundësitë për të përfituar nga ekspertiza dhe eksperjenca e Emirateve të Bashkuara në këto fusha u diskutua në kuadër të marrëveshjes mes dy vendeve, si dhe të task forces së bashkëpunimit të dakordsuar mes së dy ministrave të brendshëm. Përmes një shkrimi të gjatë në rrjetet sociale në gjuhën italiane, kryeministri Rama u shpreh se dokumentari i televizionit publik italian Rai 3 është një mënyrë sulmi ndaj kryeministres italiane Giorgia Meloni në kurrizë së Shqipërisë. Sipas kryeministrit, vetë gazetari i emisionit Report i televizionit italian Rai 3 ka pranuar se ka gënjur mbi faktet e dokumentarit. Rama shkruan se gazetari Giorgio Motola në intervistën e tij për mediat shqiptare
ka gënyer kur thot se Agaçi ka konfirmuar se ishte avokati disa trafikantëve të drogës dhe se nuk është e vërtetë që nuk ka marrë përgjigje të gazetarit italian. Sikur të mos mjaftonte kjo gënjeshtër e rrebushme, gazetari i tij doli të nesërme në një televizion shqiptar për të ripërsëritur habin e tij, për faktin se pyetjeve të tij nuk u ishte përgjigjur kurrë, ndërsa siç tregojnë faktet, ai kishte marrë të gjitha përgjigjet me shkrim dhe brenda fatit që kishte kërkuar shkrua në Rama. ...24 deputet opozitës firmosën duke quar në kushtetuese mandatin e deputetes Olta Gjaçka me styre ka edhe mbështetës të Lulzim Bashës. Gazment Bardhi deklaroi se nuk ka ndodhur kur që me vendim politik të hidhe në kosh vendimet e kësaj gjukate. Opozita ka arrit depozituar në gjukatën kushtetuese padim për çështjen e mandatit të deputetes socialiste Olta Gjaçka. Padia e dorëzuar në kushtetuese nga kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike, Gazment Bardhi, është firmosur nga 44 deputetë opozitës. Bardhi tha se Partia Demokratike nuk do të lejojë majorancën që të jap mbrojtje politike Olta Gjaçkës. Është në nderin e kësaj gjukate që pa asnjë vonesë të mëtejshme, pa i zgjatur procedurat me muaj të tërë, do duhet mblidhet me urgjencë për të rivendosur në vend dinjitetin e përdhosur nga shumica parlamentare. Padia që u depozitua këtë të mërkur, është firmosur edhe nga dy deputetet të grupit tjetër të Partisë Demokratike, të cilat nuk janë bindur Lulzim Bashës. Bëhet fjalë për Eralda Bano dhe Oriela Nebiaj. Keni ndonjë dyshim që zonja Nebiaj, zonja Tase apo me rall kolegët brenda grupit parlamentar nuk janë deputet opozitar, janë deputet opozitar, kanë bërë gjithmonë opozit, do të bëjnë gjithmonë opozit. Akuzave të Bashës, Bardhi u përgjigj me ironi. Kush don të varros çështjet edhe ti bashkohet aksionit e Diramës për t'i dhënë mbrojtje politike Olta Gjaçkës, mund të shkojë te byrektoria e kolegut Basha. Ka refuzuar në nënshkrimin e emocionit kundër Olta Gjaçkës që në qeshor të vitit 2022. Arsyet, i din ai, do duhet t'i shpjegoj, është misia e një prej bashkëpunëtoreve të ti me Olta Gjaçkën. Më 11 prill, me 72 vota kundër të majorancës dhe 39 vota pro të opozitës, kuvendi vendosi kundër dërgimit në gjykatën kushtetuese të mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Lulzim Basha u është përgjigjur me një gjuhë të ashpër akuzave të Ilir Metës në një konferencë për mediat. Ai e ka cilësuar kreun e Partisë së Lirisë si pazargji që ka mbajtur Ramën në pushtet. Ai u shpreh se Meta është një nga personat i cili nxiti djegjen e mandateve të opozitës. Akuzave të kryetarit të Partisë së Lirisë Ilir Meta për djegjen e mandateve në vitin 2019, Lulzim Basha u është përgjigjur me të njëjtën monedhë. Në konferencën për mediat, Basha tha se Meta ka qenë një nga personat që nxiti djegjen e mandateve të opozitës dhe këtë përgjegjësi ja ka faturuar atij. Ilir Meta ka qenë nxitës i djegjes mandateve, njësoj si tjerë, disa e kanë kurajon të pranojnë, disa tjerë si Ilir Meta hedhin gurin, fshehin dorën, është një pazargji kronik i cili tani problemet nuk i ka më as me Partinë Demokratike, as me qytetarët shqiptar, po i ka aty ku i ka, të përballet me problemet që ka. Por ne Ilir Meta ka pushuar se ekzistuari si faktor politik me Ilir Metën dhe LSI-n nuk ka për të patur më asnjë marrëdhënie politike. Basha tha se Meta është dhe arsyeja pse ai së bashku me deputetët e tij nuk shkon në protestën para Bashkisë së Tiranës. Nuk mund të bëhet protest para Bashkisë me Ilir Metën. Faqezes. Të thrasësh protest kundër korrupsionit në bashki, e të vesh mballë protestës Ilir Metën. A ka njëri që nuk e kupton se ky është autogol? Për kërkesën që opozita arrit depozitoj në gjykatën kushtetuese për mandatin e deputetes Olta Gjaçka, Basha tha se është një tjetër pazari Partisë Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha dhe një falimentim politik. A ky është një akt plaçidimi, qetësimi, bëjmë sikur. Ndaj, është një akt i papërgjegjshëm politikisht. Përpjekja për të rikthyer në gjykatë kushtetuese është falimentim politik. Është, do të thoja, pazar i cili akoma vazhdon të japë efektet e veta. Por teksa sulmon një pjesë të opozitës, ai tha se grupi që drejtohet prej tij nuk ka në plan protesta kundër qeverisë Rama. Ne kemi zgjedhur një tjetër rrugë, ne kemi zgjedhur rrugën institucionale, nuk kemi zgjedhur rrugën e flakadanëve. Ata që zgjodha rrugën e flakadanëve, ata që premtuan revolucion, ne s'kemi premtuar revolucion. Ne e dim
se çfarë sfidash kemi përpara dhe kemi përvijuar rrugën se si përballemi me këto sfida. Ne besojmë që këto sfida përballen duke dhënë shqiptarëve alternativën. Basha tha gjithashtu se do të dërgojë në parlament dy amendamente për të mbështetur punën e SPAK, duke theksuar se Partia Demokratike që drejtohet prej tij është e fokusuar në luftën kundër korrupsionit. Se kaq Parlamenti Evropian ka miratuar planin pritje ekonomike në Ballkanin Perëndimor me vlerë prej 6 miliard eurosh për të përfituar nga kjo ndihmë financiare. Vendet e rajonit duhet të përmbushin një sër kritere që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit. Në seancën e fundit përpara zgjedhjeve të qershorit, Parlamenti Evropian ka miratuar planin për rritjen ekonomike të Ballkanit Perëndimor në vlerën prej 6 miliard eurove. Në këtë shumë e parashikuar për periudhën kohore për vitin 2024 deri në vitin 2027, rreth 2 miliard euro do të jepen pakthim, ndërsa 4 miliard euro në formën e kredive të favorshme. Tani kjo paketë financiare duhet të formalizohet edhe nga Këshilli i Ministrave i Bashkimit Evropian dhe pas kësaj do të fillojnë pagesat e para për 6 shtetet përfituese. Për të përfituar nga kjo ndihmë financiare, vendet e rajonit duhet të përmbushin një varg kushtesh që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, respektimin e parimeve të demokracisë, reformat institucionale, si dhe ndërmarrjen e hapave të domosdoshëm për të garantuar se këto para nuk do të keqpërdoren. Për rastet e keqpërdorimit të fondeve, do të njoftohet zyra e Prokurorisë Publike Evropiane dhe zyra e Bashkimit Evropian për parandalimin e mashtrimit. Vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat përfitojnë nga kjo ndihmë financiare, duhet të paraqesin plane operative për reformat, duke i bashkërënduar ato me Komisionin Evropian. Për Kosovën dhe Serbinë para kusht do të jetë edhe angazhimi konstruktiv në normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Votohen në fletoren zyrtare ndryshimet në ligjin për turizmin, ku përcaktohet se të gjitha strukturat akomoduese duhet të regjistrohen në qendrën kombëtare të regjistrimit dhe brenda 30 ditësh duhet të aplikojnë për të marrë certifikatën pranë Ministrisë së Turizmit. Detyrimin për të u licencuar për të ofruar shërbime në turizëm tashmë e kanë edhe ata që lëshojnë dhoma, apartamente dhe vila me qira nëpërmjet platformave online Booking apo Airbnb. Sipas ndryshimeve ligjore të ligjit për turizmin të publikuar në fletoren zyrtare, përcaktohet se sipërmarrësi turistik që ushtron veprimtarinë si strukturë akomoduese brenda 30 ditëve ka regjistrimin në qendrën kombëtare të biznesit, paraqet pranë Ministrisë përgjegjëse për turizmin kërkesën për pajisjen me certifikat kategorizimi. Dhe këtë detyrim e kanë të gjithë individët qira dhënës për kategoritë apartament, vilë ose dhomë. Certifikata e kategorizimit të strukturës akomoduese është pa afat dhe regjistrohet në regjistrin qendror të turizmit. Çdo strukturë akomoduese gjatë ushtrimit të veprimtarisë ka detyrimin të kryejë regjistrimin elektronik të klientëve, me të dhënat për numrin e vizitorëve, netëve të qendrimit, shtetësinë, rezidencën, gjininë dhe moshën. Sipas ligjit të publikuar në fletoren zyrtare, pjesë e strukturave akomoduese veç hoteleve, moteleve, resorteve, kampingjeve apo agroturizmit përfshihen edhe apartamentet që ofrohen nga qytetarët për akomodimin e turistëve, që kanë në përbërje një dhomë, kuzhinë dhe të paktën një tualet. Po ashtu pjesë e listës janë edhe blok apartamentesh që menaxhohen nga i njëjti sipërmarrës turistik. Ligji parashikon edhe kundravajtje administrative nëse ushtrohet veprimtaria pa certifikat kategorizimi, e cila varion në bazë të numrit të dhomave, duke nisur nga 20.000 lek deri në 400.000 lek për subjekte me mbi 80 dhoma. Në vitin 2023, numri i strukturave me qira ditore në dy platformat ndërkombëtare, Booking dhe Airbnb, arriti në rreth 25.000 apartamente dhe banesa. Asnjë subjekt nuk do të lejohet të jap dhomë apo apartament me qira për turistët nëse nuk ka licencë të posaçme nga Ministria e Turizmit. Mungesa e kësaj licence dënohet me 200.000 lek gjob. Ndryshimet e reja ligjore hyjnë në fuqi 15 ditë nga botimi në fletoren zyrtare. Duke nisur nga 18 maj, çmimi i ujit do të jetë më i shtrenjtë për qytetarët në Fier, Roskovec dhe Ballsh. Çmimi i ujit është shtrenjtuar përgjatë këtij viti për konsumatorët e disa bashkive. Vendimi i fundit i entit rregullator të ujit, i cili është botuar në fletoren zyrtare, ka miratuar rritjen e tarifës së furnizimit me ujë, si dhe të largimit të ujrave të ndotura për konsumatorët e Fierit, Roskovecit dhe Mallakastrës. Rritja e tarifave sipas vendimit të entit rregullator të ujit për të tre këto njësi varion nga 15 në 20%, ndërkohë që do të hyjë në fuqi duke nisur nga data 18 maj.
Përjashtim bën vetëm patosi që sipas vendimit të fundit të entit regulator të ujit nuk do të ketë ndryshim, pasi këto tarifa janë edhe aktualisht më të larta se mesatarja e këtij rajoni. Aktualisht për furnizimin me ujë një familje në Fier apo Reskovec paguan 52 lekë për metër kub, kurse një familje në Mallakastër 50 lekë për metër kub. Nga 18 maj tarifa është unifikuar dhe do të paguajnë 60 lekë për çdo metër kub ujë. Institucionet apo konsumatorët publik paguajnë 105 lekë për metër kub në Fier, te Roskovec dhe 100 lekë metër kub në Mallakastër. Me tarifat e reja do të unifikohen në 115 lekë për metër kub. Bizneset do të paguajnë 125 lekë për metër kub, ndërkohë që aktualisht paguajnë 120 lekë për metër kub. Të idhur me largimin e ujrave të ndotura, tarifa e miratuar është 20 lekë për metër kub për familjarët, duke u dyfishuar. Ky vendim i entit regulator të ujit është i vlefshëm deri në fund të vitit 2026. Në fillim të këtij viti, ky institucion ka miratuar rritje me 33% të tarifës së ujit për Vlorën, ndërsa më 5 prill hyn në fuqi tarifat e reja për Lezhën, Kurbinin dhe Mirditën, ku përfshihen edhe Rubiku dhe Rrëshenit. Edhe për këta konsumator, rritja e tarifës varion nga 12 deri në 50% rritje. Rishikimi i tarifave nga enti regulator i ujit është një përpjekje për të nxjerrë sektorin nga një situatë vështirë financiare si dhe nga borxhet e akumuluara në sektorin e energjisë. Flasim për zhvillimet në Maqedoninë e Veriut. Në këtë shtet zhvillohen votimet për zgjedhjen e presidentit të vendit. Me të drejtë vote janë 1.8 milion qytetarë, ndërsa këto janë zgjedhjet e 7-ta presidenciale që nga Pavarësia e Vendit. Në garë, në raundin e parë të këtyre zgjedhjeve janë në 7 kandidatë, mes tyre dhe 2 shqiptarë, Bujar Osmani dhe Arben Tarabari. Vendosemi në Kosovë dhe pse shumica e vendeve të Bashkimit Evropian janë pro heqjes së masave të vendosura ndaj Kosovës, Gjermania, Franca dhe Italia presin më tepër rezultate konkrete nga qeveria Kurti. Nga ana tjetër, Brukseli akuzohet se po mban anën e Serbisë duke mos i vënë sanksione. Një vit pasi Bashkimi Evropian vendosi sanksione ndaj Kosovës, Gjermania, Franca dhe Italia presin më tepër rezultate konkrete nga qeveria Kurti. Në kushtet kur vendimet në politikën e jashtme evropiane kërkojnë konsensus, sanksionet mbeten në fuqi. Këto masa përfshin ndalimin e punës për marrëveshjen e stabilizimit asociimit, mos dërgimin e ftesave për Kosovën në takime të nivelit të lartë dhe pezullimin e vizitave dypalshe me Brukselin. Gjithashtu janë bllokuar edhe fondet për Kosovën, pjesë e kornizës së investimeve në Ballkanin Perëndimor dhe granteve me vlerë prej 2.1 miliardë euro. Aktualisht, një numër më i vogël i shteteve të Bashkimit Evropian kërkojnë që heqja e tyre të bëhet në mënyrë graduale, pasi sipas tyre Kosova nuk ka bërë hap të mjaftueshëm për të shtensionuar situatën në veriun e banuar me shumicë serbe. Shtetet më të zëshme në kërkesat për heqjen e masave ndaj Kosovës janë Finlanda, vendet baltike, Kroacia, Polonia dhe Slovenia. Kosova mbajti procesin e votimit që mund të çonte në shkarkimin e kryetarëve të këtyre komunave, por sërish pati bojkot pas thirrjes që bëri partia më e madhe serbe në Kosovë, Lista Serbe. Në këto kushte mbetet e paqartë rrugdalja nga kjo situatë mes Prishtinës e Beogradit, ku Brukseli akuzohet se po mban anën e Serbisë, duke mos i vënë sanksione edhe pas sulmit armatosur në Banjsk. Pas muaj shvoneze kundërshtimeve të shumta, Senati Amerikan ka miratuar paketën prej 95 miliard dolarësh për Ukrainën, Izraelin dhe Tajvanin, tashmë pritet firma e presidentit Biden. Senati Amerikan ka miratuar paketën prej 95 miliard dolar ndihmë ushtarake për aleatët e tij, e cila përfshin ndihmën e shumëpritur prej 61 miliard dolarësh për Ukrainën që synon të ndihmojë Kievin të mbrohet kundër luftimeve intensive ruse. On this vote the yeas are 79. The nays are 18. Projekt ligji u miratua me një votim dërmues 79 vota pro dhe 18 kundër. Një shumicë dy partiake në Senat u bashkua dhëmës. Unë do ta nënshkruaj këtë projekt ligji në ligj dhe do t'i drejtohem popullit amerikan sapo të arrijë në tryezën time, në mënyrë që mund të fillojmë dërgimin e armëve dhe pajisjeve në Ukrainë këtë javë, tha Biden në një deklaratë. Falenderoj liderin e shumicës Chuck Schumer dhe udhëheqësin e Republikan Mitch McConnell dhe udhëheqësin e tyre të fortë në avancimin e këtij legjislacioni dy partiak, si dhe të gjithë senatorët amerikanë që votuan në favor të tij. Postoi në media sociale disa minuta pas miratimit të projekt ligjit presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Miratimi i ndihmës prej 61 miliard dollarësh për Ukrainën vjen ndërsa Kievi ka nevojë të jashtëzakonshme për furnizime të reja ushtarake dhe Rusia ka intensifikuar ofensivën. Dhoma e përfaqësuesve miratoi projekt ligjin të shtunë përmes 4 votimesh. Mes të tjerash, zyrtarët amerikanë kanë bërë të ditur se Pentagoni është gati të dërgojë 1 miliard dollar një paketë ndihme të re ushtarake në Ukrainë.
pjesa më e madhe e cila do të mbërri pas javëve të ardhshme. Kjo përfshin automjete, municionet të mbrojtjes ajrore Stinger, municione shtesë për sistemet e raketave të artilerisë me lëvizshmëri të lartë, municione antitank TOW dhe Javelin dhe armë të tjera që mund të përdoren më njëherë në fushën e betejës. Kjo paketë ka gjithashtu edhe 26 miliardë dollar ndihmë për Izraelin dhe ndihmë humanitare për qytetarët e Gazës dhe 8.12 miliardë dollar për Tajvanin dhe Indo-Pacificin. Platoni, filozofi i madh i Greqisë së lashtë, është zhvallosur në një kopësh pranë Akademisë së Athinës. Në këtë zbulim kanë arritur historianët pas dëshifrimit të disa papiruseve të gjetura në qytetin Ercolano në Itali. Gjendet vendi i sepulturës së Platonit, filozofit të madh të Greqisë antike. Është dokumentuar në papiruset e gjetura në Ercolano, qytet që u shkrëmbua në vitin 79 e rëson nga Vezuvi së bashku me Pompein. Ndodhej në kopshtin e rezervuar për të në Akademinë e Athinës pran Museion ose ndryshe i njohur me Tempulli i Muzave. Zbulimi është i përmbyllur në 1000 fjalë në papirusin e historisë së Akademisë së Filodemit të Gadarës, ku janë gjetur 10 fragmente të reja. Në tekst shkruhet se Platoni u shisë sklav në 404 para erëson, kur Spartanët pushtuan ishullin e Egjina me njëherë pas vdekjes së Sokratit. Deri më sot mendohej se ai u shit si sklav në vitin 387 gjatë qëndrimit në Sicili, ku qe i ftuar i Dionisit të Sirakuzës. Në tekst flitet për natën e fundit të tij, por edhe për rrethana të tjera të reja të panjohura mbi orakullin e Delfit. Platoni, së bashku me Sokratin dhe Aristotelin, kanë qenë ndër mendjet më të ndritura të njerëzimit dhe themeluan bazat e mendimit filozofik perëndimor. Dhe ka qenë gjithçka për këtë edicionin informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.